Luizin e njoh pak a shumë personalisht, është një djalë i cili ka dështuar si këngëtar, një diplomat që dështoi, një djalë që ka një vezë bixhozi dhe Banorin e tretë, që do bëhet pjesë e shtëpisë Big Brother VIP. Jam Blediman. Do të kemi marrë një njeriu që e njeh basin. Unë jam i bindur që ndoshta Glen Bedit nuk ka konkurrent, po është infiltruar si i quajnë ta. I e frikacak, i trëmbë çdo njeriu. Vigjilencë. Je i paqëndrueshëm mendërisht. Ke di a bën aktron, po je ti bipolar. Ai do të arrijë qëllimin dhe të luftojë vetëm me ty, vetëm për Është cinik. Është cinik i hidhur, ë? Ai nuk ka. As turp, as sedër, ai do jetë shumë problematik. Nuk është luanesha Kiara. Ti e ti, e ai është luani dhe ndërkohë që unë jam tigri që po rritem. Dua të konkurroj. Është luftë për territor.